flamurtar. Janë thirrje që u dëgjuan jo pak herë në shkallët e stadiumit që mban të njëjtin emër dhe që kryeson me merit një kampionat interesant në futbollin shqiptar. 3-0 kundër Besës janë shifra që flasin ndoshta edhe më shumë se kjo kronik që përcjell emocionet e këtyre goleve, ku përveç rëndësisë së tyre nxorrën në skenë edhe një futbollist potent dhe inteligjent që mban emrin Gerhard Progni, emër të cilin prindrit dhe dajo e tij e pagzuan kur lindi në një mbrëmje të kampionatit botëror, pasi familja e tij ishin tifoz të Gjermanisë së Madhe dhe Gert Müllerit të famshëm. Në Vlorë, kuqezin kanë bërë detyrën, duke e nisur me dhuratën që bën miqt Kavajës. Në minutën e 23, Jakupi bëhet me katar për të tit, duke shënuar në portën e vet. Gjithsesi, festa është fest dhe autogoli quhet gol. Vendosit marrin krah dhe kërkojnë përsëri, madje pas 3 minutash mund të dyfishonin në 2-0. Pjesa e parë mbyllet me një gjuajtje spektakolare të Lenës, por mungon goli, edhe pse është gjendur trau i portës. Pjesa e dytë nis edhe më bukur për skuadrën e trajnerit Guga Shmagani. 24-vjeçari Progni ka qëndisur golin e dytë, madje një gol me aromë Europe. E rishojm këtë perfeksion në ide dhe në realizim të tij. 2-0 dhe e gjithë Vlora shpërthen tashmë në fest. Në minutën e 68, Sefa kujtohet për portën e Moçkës, rasti i parë e verdhëzi. Në minutën e 80, Vlonjatve ju anullohet një gol, që avlen të rishihet për Movjor. Xhafa është i pafat këtë takim. 2 minuta para mbylljes, Nora ka patur gjithë mundësitë të ngushton të rrezën dhe të shënonte një gol për Besën, por Moçka i thot jo. Në minutën e parë shtes, rivje ai, heroi i kësaj ndeshje, Tropojani Lap, Gerhard Progni, që shpërthen për herë të dytë, thuajse identik si goli tjetër, me një mjeshtri të rallë në realizim. 3-0 dhe flamurtari këtu mjafton për 3 pikshin dhe fitoren. Një skuadër kryesuese që bin dhe një Besë së cilës do t'i duhet shumë punë për të shpëtuar nga rënë. Kjo pra ka qenë edhe kronika e ndeshjes flamurtari Besa. Gëzari po nis me ju, vazhdon serinë e Vllaznia nuk din të fitoj, por dhe të ndalet. Madje në shtëpinë e saj, aty ku Kastrioti i ka marr Kalan e Rozafës, duke i shënuar një gol në fund të ndeshjes dhe duke ndarë nga një pikë me të. Një duel interesant që nuk u ngjit dot në nivelin e duhur në cilësi, por ku rastet për gol thuajse kanë qenë të barabarta me rastet për Movjo. Në minutën e 4, Rajovic provon në aksionin e tij të parë duke goditur me kokë, por mbrojtja ka larguar rrezikun. Pasti është Vajushi, që gjuan brenda zonës, por topi është jashtë. Në minutën e 18, protagonistët janë Albani për Vllaznin dhe Halili për Mishin. Portieri Krutan shpëton portën nga silura e tij. 3 minuta më pas, është rasti Alvis që godet, por mbi traun e portës. Pas minutës së 35, futët në lojën e tij Sukaj, që krijon çastin e parë me kokë, por portieri ka pritur në dy kohë. Në minutën e 41, Kastrioti rrezikon me dyshën e njohur Alika Alvish, por vetëm kaq. Fati i golit Shkodranëve ishte fshehur në minutën e 35 të pjesës së parë, kur sulmuesi i rrezikshëm Sukaj e ka gjetur atë. Kundërsulmi i Vajushit ka dhënë një top për Gocajn, i cili ka krosuar bukur dhe aty shtat lart i Xhevair Sukaj nuk shpërdoron. 1-0 dhe pjesa e parë skasit mbyllët më bukur se kështu. Edhe pjesa e dytë nis më mirë për skuadrën e Josës, e cila gati gjen golin tjetër, kur i njëjti personazh Sukaj mund dhe duhet shënonte. Ka qenë minuta e 49. 10 minuta më pas, Shkodranët humbasin një tjetër rast i dar. Sukaj vetëm përballë portierit habit të gjithë me gafën e tij. Tashmë era fryn në krah të kundër. Krutanët marrin zemër dhe fillimisht godasin shtyllën me anë të Cacës në minutën e 77. Në skenë për Kastriotin e trajnerit Ndreu, tashmë shfaqet një aktor me ngjyrë, In Kongu, i cili shumë shpejt bëhet hero. Fillimisht në minutën e 83, ai krijon një çast të vështirë. Në minutën e 86, Muçollari pas një goditje dënimi, gjuan në mënyrë të kalibruar dhe gjen tërkëndshën e portës së malazezit Vujadinovic. Vllaznia shtangët, ndërsa Kastrioti është në fest. Pas 2 minutash, është futbolisti me ngjyrë, i cili mund shënonte dhe golin e fitores, por ka pritur portieri Shkodran, Vujadinovic. Përfundimisht 1-1 janë shifra ndoshta të pabesueshme për ecurinë e Vllaznis, por dhe të merituara për krutanët, që e nxorën nga fundi i dheut një barazim të tillë. Laçit i mjafton një gol në minutën e 91 për të marrë një fitore me mjaft vlera në fushën e tij përballë kampionës në fuqi Dinamot. Goli që i dha 3 pikë skuadrës së Stavrinizës mban firmën e kroatit Buljan, që me një goditje të saktë ka mposhur portierin Hoxha.
Sinjalin e parë në këtë takime kanë dhënë miqt me Almuçin që provon nga distanca, por topi kalon mbi traun e portës. Kurbinasi do të rrezikojë në minutën e 18 me Dragićević, që nuk godet si duhet brenda zonës. Blut kërkojnë me Martinenën që nuk arrin të gjejë kuadratin e portierit Vashaku. Rasti më i mirë i pjesës së parë takon Opokut që vetëm për vetëm me portierin bën më të vështirë, duke nxjerr topin jashtë. Në minutën e 43 Selimi i ndodhur brenda zonës vën në provë Hoxhën që tregohet i sakt në ndërhyrje. Pjesa e parë mbyllet me rrjeta të paprekura. E dyta nis me një lat që tregohet i rrezikshëm që në fillim, po pa arritur të gjejë rrugën e rrjetës. Dinamo kundërpërgjigjet me Martinenën që nuk kalibron si duhet të djathtën e tij. Kurbinasi shfaqen rrezikshëm me Dragićević që tregohet i pasakt brenda zonës. Dinamovitët kanë një mundësi të mirë me anë të Vilës që brenda zonës nuk arrin të gjejë kuadratin e portës vendase. Minuta 68 sjell një rast të mirë për Laçin, por Kaja nuk shfrytëzon si duhet arkimin e Vucaj. Jan përsëri Kurbinasit që rrezikojnë. Këtë herë është Hysa që provon nga distanca, por Hoxha është i vëmendshëm duke pritur në dy kohë. Një minutë më vonë Martinena i ka të gjitha mundësitë për të shënuar, por Vashaku nuk lejon prekjen e rrjetës duke ndërhyrë sakt. Dragićević i ndodhur brenda zonës ka një rast ideal goli, por tregohet i pasakt në goditje. Atëherë kur të gjithë menduan se gjithçka po i drejtohej rezultatit të bardhë 0-0, vjen avantazhi për Laçin. Pas një arkimi nga këndi, mbrojtja Dinamovite largon topin që përfundon në këmbët e Buljan, i cili pa hezituar godet Tokasi, duke gjetur cepin e majtë të portës Dinamovite. Një gol që ka vlerën e 3 pikëve për Laçin, që shkon në kuotën e 40 pikëve në vendin e 4, ndërsa Dinamo mbetet në vendin e 6 në kuotën e 34 pikëve. Pjesë kategori superiore, Tirana dhe Shkumbini u takuan në stadiumin Selman Stërmasi në praninë të pak shikuesve. Ishte një duel që u dominua nga Tirana përsa u përket sulmeve para një Shkumbini, që mendoi më tepër për mbrojtjen dhe mesfushën, duke shprehur qartë mendimin e një barazimi e për të përfituar nga një gabim i mundshëm i Tiranës, që në fakt ndodhi në fund të pjesës parë, por që nuk u shfrytëzua nga lojtarët e Shkumbinit. Loja u zhvillua në shumicën e kohës para zonës së Shkumbinit, por në çast të fundit munguan goditë dhe sakta, pasi të pasakta pati shumë. Edhe tre zëvendësimet e bëra nga trajneri Krstićević nuk sollën ndonjë gjë të re në qartësimin e lojës sulmuese. Tirana fitoi fal talentit Jamir Hyka, që përveç golit shkëlqeu edhe në disa depërtime të bukura. Për sa i përket kronikës së lojës, duhet thënë që në pjesën e parë të ndeshjes rastin e hartë pati Shkumbini, me anë të dervishit që brenda zonës i kishte të gjitha mundësitë që çënonte në minutën e 44. Rast të cilin Tirana nuk arriti të krijojë. Në pjesën e dytë, në minutën e 55, golashënuesi më i mirë i Tiranës Peç imitoi kundërshtarin e tij Dervishi, duke e kaluar topin jashtë, e vënë që të shënonte dhe duke e lënë trajnerin Krstićević të habitur. Në minutën e 63 Hyka, duke u drejtuar zonës kundërshtare, fitoi një goditje të lirë, të cilën e shtroi po vetë në gol. E shikojmë edhe njëherë tjetër klasin e goditjes të lojtarit Tiranës dhe të skuadrës tonë përfaqësuese. 5 minuta më vonë, në të 68-ën, ishte përsëri Hyka që përshjelloi mbrojtjen e Shkumbinit, por pa mundur të shënoi golin e dytë, pasi topi i goditur prej tij përfundoi jashtë. Në një duel shumë korrekt, Tirana fitoi 1-0 dhe sheg veten në kuotën e 37 pikëve në vendin e 5. Elbasani bën hapa mbrapa dhe dhuron një tjetër tre pikësh në shtëpinë e tij, tashmë duke dëshmuar se javët e mbetura janë një udhtim turistik në Super League. Ndërkaq që Bylës merr 3 pikë shpresë të parat jashtë fushë në kampionat, tashmë në drejtimin e trajnerit të ri Agim Canaj dhe vazhdon betejën me simotat e tij, Besën, Teutën, Shkumbinin e Kastriotin për të shpëtuar nga kthetrat e rënjës nga Superliga. Fati i takimit është vendosur në minutat 20 dhe 82, kur Gega dhe Abaze kanë shënuar dy golet e kësaj sfide. Pjesa e parë ka qenë thuajse miqësore, ku ndalesa e parë erdhi në momentin e golit të Gegës, i cili pasi ka dalë vetëm përballë portierit Llani, nuk e ka patur të vështirë të shënonte në portën e tij. 0-1 dhe miqt marrin frymë lirisht. Në këtë pjesë Elbasani kujtohet vetëm një herë për portën e Ballqotëve me anë të Çapjes në minutën e 39, por që ishte një aksion që i ngjau një flakë kashte. Pjesa e parë la në fuqi shifrat minimale 0-1. Pjesa e dytë nis të zhurmoj pas minutës së 70. Elbasani rrezikon i pari. Në fillim është Toçi e pasti Dalipi që kanë dy momente për të barazuar, por pa zarar për portën e Frashit, që nuk pati shumë punë gjatë gjithë ndeshjes. Pas minutës së 80, Bylës tregon dhëmbët duke shënuar dhe golin tjetër, që vulosi gjithë takimin. Tashmë është Abazaj që shfryzon mjaft mirë një aksion personal të arbitrit dhe tundur jetën duke i vënë vulën një fitorje që është e para për Bylësin në fushën kundërshtare. Ndërkaq Elbasani pajtohet me humbjen, ashtu si me divorcin e tij nga Superliga, që më aq mund e rifitoi pas një edicioni jo të lehtë një vit më parë.
Kjo fitore ishte më shumë se 3 pik për Bylis, kur mendon pozitat e ti në renditje, tashmë duke ju shkëputur më shumë fqinjës më të afër që ka në tabel BSS Kavajës.